vlezën e mutra, qytetarët Fishtësitit, sot jemi mbledhur që të gjithë bashkë të flasim edhe të përflasim dhe të na gjigjoj gjithë Europa rrugtimin ton 32 vjeçar. Marsh nga ditët tona i shkalla! Luta! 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 Vlezën, vlezën, vlezën! Para 32 vjetëve, ne kemi shkatruar regjimin më të egër që mund të ekzistojë në Europë. Para 32 vjetëve ne kemi filluar rrugëtimin tonë së bashku për bashkë Shqipërinë demokratike. Para 32 vjetëve ne kemi filluar shkatrimin e çdo gjurmë që mund t'i vonte atë regjim të kalbur. Duke shkatruar fabrikat. Duke shkatruar uzinat. Duke shkatru çdo gjë që do dilte përpara. Duke shkatru shkollat aty ideologjitë të dyrë. Komuniste. Bushirat. Miqtë mi. Ne fillum që të demolizonim gjithë ato makineri ushtarake që mund të bënte flak gjithë Europën dhe çun për skrap në Malzi. Miqtë mi. Ato të gjitha ato tunele që ishin plot. Ne nuk ishim si ja bënin se duheshin me qindra mira punëtorë që ne ti importonim nga gjithë Europa të vinin të pasonin Kalashnikovët. Maskarit! Luta! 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 Por ne, miq, e gjetëm, duke futur firmat e mdhaja, duke futur ideologjin kapitaliste krijum ato firma që fuste populli një dhe merte tre, merte katër. Ja fuste, ja. Dhe me këtë ideologji nuk është për humor, miqtë e mi. Ne arritëm qëllimit. Ne turëm gjithë poplin në për fabrikat ushtarake, në për tunelet dhe morën gjithë nga këti Kalashnikov dhe ne nuk padhëm nevoj që ta bonim këtë punë me taksat e shtetit. Shteti! Miqtë e mi. Mas 97-ës e morën njerëz në dorë që e bën tallavash Shqipërinë. Mas 97-ës e morën në dorë njerëz që mritën. Këtyre këtu sipër. Që merrnin gjakun e popullit në përtaksa dhe mritën që t'i jepnin vetëm 3%, 3% e gjys. Dhe ne në emër të këtij korrupsioni të tmerrshëm galopant që bëj, në emër të këti 3% që 3% që e gjys, ne prum djem të ri nga Europa me ideologjin kapitaliste për duftu korupcionin, sepse nuk ka mundësi që këta horra, këta oligark, të japin 3%, 3% e gjys. Të gjithë ju, miqtë e mi, të Fishtësitit, të gjithë më besut kur dola dhe fola, dhe jemi qitë gjithë dëshmimtarë që kur e morën ne ndorën 2005, nga 3%, 3%, 3.5% që i merni më oligarkve, a ishim ne që e qumë 30%, që e qumë 35% taksën për t'ja marrë oligarkëve nga lekët nga shpirti nga gjaku i popullit. Luta! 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 Rast popullit shqiptar! Luta! Luta! Miq dhe mi, e si mundën a ne me vazhdu këshu në këtë formë? E si mundën a ne që kë komë mos ketë respekt për ne? E si mundën a ne që kë komë mos ketë respekt për demokracinë? E si mundëmi ne për me vazhdu në këtë histori pa fund, me këta horra që na vjedhin votat, që na masakrojnë, që na rrejnë, që nuk e duan këtë vend, që kanë futur 10 milion, 11 milion njerëz nga Europa dhe kanë shpërthyer gjithë kufit tonë. Luta! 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 A mundemi ne? Luta! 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 Miqtë e mi, miqtë e mi, miqtë e mi, mund dhe më shpirti për këtë Fishtësit. Dhe unë kur nuk do t'ju lej juve. Nuk do t'ju lej juve në dorë në këtë në horëve. Nuk do t'ju lej juve kur në dorë në këtë në njerëzve. Që kanë morë pengë Shqiprinë edhe pa qojnë drejtim pa ditur. Që që qëtë gjithë bashkë, miqë. Qëtë gjithë bashkë. Ne do të bëjmë një mosbindje civile dhe nga 8 orë në ditë. Ne si Fishtësitit do të punojmë 10 orë, do të punojmë 12 orë, që të kemi mundësi që ky vend të bëhet më i mirë për fëmijët tan. Rroft Shqipëria, rroft kombi shqiptar, poshtë horrat, poshtë dallaverët,
është oligarkët të lumë të goja! Luta! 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 Shikojnë anë takimin e radhës, miq. Edhe me siguri do kemi më shumë njerëz rreth vetes, sepse e gjithë Shqipnia ne do në bashkohet. Mos e fusi zogun në kafaz, se e është i lirë të këndoj! Luta! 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 Luta!